Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi gjatë konferencës së Rinisë Demokratike Shqiptare ka theksuar se gjendja e shqiptarëve dhe pasmarrveshjes së orit është e rëndë, duke nënvizuar se përfaqësimi i shqiptarëve në shumë institucione është zero. Unë nuk mund ta toleroj të pavërtetën që thot Zoti Ahmeti se shkupin 2014 e pas kanë trashëgu nga PDSH-ja. Është tërësisht e pavërtetë. Në asnjë buxhet të vitit 2006-2007 nuk ka asnjë cent për shkupin 2014. Prej vitit 2006-2008 nuk ka asnjë gozhd dhe asnjë tull për projektin shkupin 2014. Thaçi po ashtu ka theksuar se është shumë tragjike dhe fatale që partitë opozitare të jenë nën kontrollin e partive maqedonase. Kjo nuk do të ndodhë asnjëherë, tha Thaçi në fjalimin e mbrëmshëm. Nuk është fatale për shqiptarët, pse BDI-a qenë kanë pushtet, dhe gjithë e dim dhe e vërtetojmë se është nën kontrol të plot partisë maqedonase, VMRO DPMNS, zila është bashkë pushtet. Duket ajo, ka interesa, ka ndarje të interesave të kuadrëve, ka interesat biznesit e kështu me radhë. Fatale do tjetë nëse opozita shqiptare hynë nën kontrolin e plot të opozitës maqedonase. Ka shqiptarë edhe grupe të organizume politike të cilët kanë pranuar që të futen nën kontrolën e opozitës maqedonase. Nere nuk nga pengon ajo. Letë flasin për të drejtat qytetare dhe qytetarëve të Maqedonisë për përcaktimet programore të opozitës maqedonase. PDSH-ja si e vetëm një opozitë etnike, asnjëherë nuk do të hynë në çadrën dhe ombrellën e idesë opozitës maqedonase. Motej Thaçi gjatë fjalimit të tij theksoi se reformimi plot i BDI-s do të mund të bëhet vetëm kur kjo parti do të jetë në opozitë. Zërrave të mbrendshëm, pa edhe të jashtëm, të cilët flasin për mundësinë e reformimit të BDI-s dhe të Zotit Ahmeti, duhet të përgjigjemi me logjikë të saktë politike. Reformimi i vërtet ndodh kur të kalojnë në opozitë. Pastaj do të kemë kohë shumë që të reformohen. Ka shumë edhe çështje tjera për të cilat mund t'ju flas me bindje të plotë se ju i kuptoni gjitha gjërat. Dhe unë vetëm jap një shtytje për këtë rrugë të drejtë që kemi, ju thras dhe ju apeloj. Të kemi një angazhim maksimal, kemi edhe 5 muaj para vetes dhe nga përvoja tashmë 23 vjeçare që kam, ju them, jepni zor deri në fund se fitoria është shumë afër. Në konferencën vjetore të RDSH-s ishin të pranishëm një numër i madh i rinis, aktivistëve dhe funksionarëve të PDSH-s.